Kryeministri I Kanadas, Justin Trudeau, dënoi të shtunën, dhunën dhe antisemitizmin gjatë protestave pro-palestineze dhe kundër NATO-s në qendër të Montrealit të premten. Rreth 300 delegat nga vendet anëtare të NATO-s dhe shtete partnere marrin pjesë në asamblen vjetore të aleancës që zhvillohet në Montreal nga data 22 deri 25 nëntor. Mediat lokale raportuan se protestuesit u vënë zjarrin dy automjetëve dhe dogjen një manekin që gjoja për të dizonte kryeministin Benjamin Netanyahu. Policia përdori gaz locjellës dhe shkopin për shpëndar turmën dhe tre persona u arrestuan për sulme ndaj punonjësve të rendit dhe pengim të punës së policisë sipas rrjetit CTV News. Në pamje filmike të shpëndarë në rrjetet sociale, shiheshin protestues të maskuar që godisnin vitrinat të dyqanëve. Ato që pam në rrugët e Montrealit ishte të mërshme akte antisemitizmi, friksimi, dhune, duhet dënohen kudo që ishojmë, tha Trudeau në një postim në rrjetin social X. Në të gjithë Kanadani janë zhvilluar protesta pro-palestineze që është në fillimi luftës në Gaza.